Një situatë pa zakon të paniku kanë përjetuar me zitën e kësaj të shtune banorët e Shkozës në kryeqytet. Çarja e një tubi gazi në këtë karburant që ndodhet në zonë të banuar, detyroi forcat e policisë të evakuojnë nga banesat. Sot në orën 11:25 jemi vënë në djeni, se të karburanti në fjalë, gjatë montimit të tubacionin nga boti në karburant për derdhjen e gazit, ka patur një avari. Dhe si rrjedhoi e kësaj anomalie, ka shpërthyer gazi. Me njëherë, do më thënë, janë evakuar banorët, është lajmëruar zarfiksja, e cila ka ardhur në kohë rekord në vendin e ngjarjes, edhe ka bërë të mundur, do më thënë, eliminimin e kësaj rrezikshmërie nga gazi. Për shkak të rrezikshmërisë së shpërthimit të mundshëm të gazit në pikën e karburantit, për rreth 2 orë punuan në një perimetër sigurie. Ekspertët zjarfikës të përfshirë në operacion treguan detaje mbi rrethanat e ngjarjes. Dhe kemi parë që kishte rrjedhje gazi. Kemi shtruar 2 formacione me degëzim dhe kemi mbajtur gazin dhe botin nën kontroll për ftohje, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të mbahet. Vetëm me ujë në ftohje që mos krijojë eksplozion. Dhe na kanë ardhur dhe makinat, kam kërkuar ndihmë, kanë ardhur dhe botet e tjera në kohë rekord dhe çdo gjë ka funksionuar normalisht. Nëse karburanti ka zbatuar apo jo rregullat e sigurisë, ekspertët e Inspektoriatit Shtetëror Teknik dhe Industrial kanë nisur hetimet. Mbyllur stacion karburanti, kemi mbyllur autogaze për të gjitha rastet që ka patur me shkelje dhe do vazhdojmë në mënyrë urgjente nga ditë e sotme duke u nisur nga rasti. Në zonat e banuara, karburantet kërkojnë distanca dhe kushte teknike të përcaktuara dhe do të hetohet në këtë rast nëse këto kushte plotësoheshin.